Banorët e qytetit Meksikan të Culiacanit janë bërthyer nga frika dhe pasiguria si pasoj e qarjes mes kartelit Sinaloa, që kalon pas, gjurmë vrasjesh, zhdukjesh dhe blokadesh. Të paktën 39 persona janë vrarë vetëm në 2 javët e shkuara në shtetin verior të Meksikës Sinaloa, ndërse fraksionet rivale të kartelit fuqishëm vazhdojnë të përleshen mes tyre. Sekretari Meksikan i mbrojtjes, Luis Crescencio Sandoval, konfirmoi të martën e kaluar se mes viktimave ishin edhe 2 pjesëtarë të ushtrisë. Lufta nisi më 9 shtator, pavarësisht pranisë së më shumë se 2000 forcave të sigurisë në zonë. Dhuna shpërtheu pasi Joaquin Guzman Lopez, djali i shoqërisë të kartelit Sinaloa, Joaquin El Chapo Guzman, mbriti në SBA më 25 korrik. Ai zbriti nga një avion në El Paso të Texasit, së bashku me Ismael El Mayo Zambadën, një prej 2 themeluesve të kartelit. Zambada, pas arrestimit të tij, pretendoi se ishte rrëmbyer nga Guzman Lopez dhe ishte dërguar në SBA kundër vullnetit të tij. Tani një luftë për pushtet duket se po shpaloset mes djemve të El Chapos, të njohur si Chapitos, dhe besnikve të Zambadës. Dhuna në Culiacan, kryeqytetin e Sinaloas, ka paralizuar qytetin. Shkollat janë mbyllur, bizneset janë mbyllur po ashtu, dhe transporti thuajse është paralizuar, pasi banorët kanë frikë se do të gjejnë veten në mes të zjarrit. Përplasjet e fundit janë vetëm një shembull i dhunës në rritje në Meksik. Kartelet kanë adoptuar taktika më të avancuara luftarake, duke përfshirë përdorimin e bombave në përrrug, llogoreve, automjeteve të blinduara artizanale e madje edhe dronëve të aftë për të lëshuar bomba. Që nga java e kaluar, Culiacani ka parë një val frike dhe kaosi. Guvernatori Ruben Rocha urdhëroi mbylljen e shkollave dhe anulloi festimet e ditës së pavarësisë së Meksikës gjatë fundjavës. Shkollat u rihapën të martën në Culiacan, por tensionet mbetën të lartë. Për të rivendosur rendin, Sandoval tha se 2200 forca të armatosura dhe pjesëtarë të gardës kombëtare u dërguan për të rikthyer sigurinë në zonë. Ai nuk përjashtoi dhe mundësinë e dërgimit të më shumë trupave, nëse do të nevojitej. Megjithatë, Jesus Leana Ojeda, komandanti i ushtrisë rajonale, pranoi se trupat e ushtrisë nuk mund të qetësojnë vetë situatën. Gjithçka varet nga grupet kundërshtare. Janë ata që duhet të ndalojnë përballjen me njëri tjetrin, tha ai gjatë një konference për shtyp. Ne jemi këtu për t'i parandaluar ata që të shkaktojnë më shumë dhunë dhe humbje të jetëve njerëzore. Pavarësisht pranisë shtesë ushtarake, situata është e paqëndrueshme. Presidenti në largim Andres Manuel López Obrador thotë se forcat e armatosura po punojnë për të mbrojtur popullsinë dhe për të parandaluar përleshjet. Gjatë gjithë presidencës së tij, López Obrador ka shtyr politikën e tij për qafime dhe jo plumba, e cila synon të shmang konfrontimet e drejtpërdrejta me kartelet. Strategjia e tij fokusohet në adresimin e shkaqeve rrënjësore të krimit, duke ofruar programe trajnimi për punë për të ndihmuar të rinjtë që të largohen rekrutimit nga organizatat kriminale. Presidentja e sapozgjedhur, Claudia Sheinbaum, ka thënë se do të ruaj të njëjtin kurs me López Obrador. Megjithatë, dhuna e vazhdueshme po nxjerr në pavështirësitë me të cilat përballet qeveria në luftën kundër krimit të organizuar. E në një situatë të tillë, banorët e Culiacanit janë të mbërthyer nga frika. Ata madje po tentojnë të marrin masa për sigurinë e tyre, përfshirë mos dërgimin e fëmijëve në shkollë. Juan Carlos Ayala, një profesor i filozofisë në Universitetin e Sinaloas, tha se vetëm mes të mërkurës dhe të enjtë së kaluar, ai e kishte gjetur veten në mesin e 3 shkëmbimeve zjarri. Qyteti duket i zbrazur, tha ai. Ata po luftojnë me njëri tjetrin kudo. Ai vuri në dukje se përplasja e brendshme e kartelit ka krijuar shumë pasiguri. Ata të gjithë e njohin njëri tjetrin dhe e dinë se ku jetojnë. Vinë, shkatrojnë shtëpitë, marrin peng të afërmit e të tjerë.
Një pensionist 65 vjeçar i quajtur Jesus, i cili jeton në një komunitet rural në periferi të Kuljakanit, thot se ai u ka kërkuar fëmijëve të tij që t'i linin niprit dhe mbesat në shtëpi, dhe të mos besonin se gjërat janë të qeta pavarësisht se çfarë thot qeveria. Që nga e mërkura, zyra e prokurorit të shtetit kishte raportuar 9 të vdekur, 8 të plagosur dhe 14 të rëmbyer. Por numri i vërtet i viktimave mund të jetë më i lartë pasi kartelet shpesh marrin me vete të vdekurit e tyre. E rritja e dhunës ishte në fakt e pritshme që pas arrestimit të El Majos. Zambada ishte figura më e vjetër e kartelit dhe udhëheqësi i izoluar i tij. Pas arrestimit, ai tha në një letër të lexuar nga avokati i tij se ishte rrëmbyer nga Guzmani i ri dhe ishte dërguar në SBA kundër vullnetit të tij. Dhe kjo çoi në luftë në kuptimin e vërtet të fjalës. Tani çdo mëngjes, Jasmin ndjen diçka ta shtrëngoj në gjoks, diçka që e ka të vështirë ta përshkruaj. Ajo hip në makinën e saj për të nisur ditën, ndërsa vajza e saj qëndron në shtëpi. Javën e kaluar ajo nuk ka dashur ta çonte vajzën e saj të vogël në shkollë. Ndjehe më e qetë duke e lënë të mbyllur në shtëpinë, në kujdesin e fqinjit, në vend që ta nxjerr në rrugët e Kuljakanit. Por unë shkoj në punë me lot në sy, jo për atë që mund të më ndodh, por sepse nuk e di nëse do ta shoh përsëri vajzën time, thot ajo për spanjollen El País, pa dashur që të tregoj emrin e plot. Por përpiqem të mos qaj, sqaron në punësia civile. Ne punojmë për qeverinë dhe nuk na kanë dhënë leje që të qëndrojmë në shtëpi. Sigurimi i jetës që më japin ka një vlerë prej më pak se 100.000 pesos ose 5.000 dollar. Vazhdoj të mendoj se çfarë do t'i lë vajzës time. Ndihem e pambrojtur dhe pambështetur, ankohet ajo. E kapur në mes të këtij zjarri popullata vendas se është zhytur në frikë dhe pasiguri dhe nuk gjen as pak ngushëllim, tek këmbgulja e qeverisë se gjithçka është e qetë dhe nën kontroll. Ata po rëmbejnë njerëz të pafajshëm, thot Maria, një psikologe që jeton në veri të Kuljakanit, një nga pikat e nxehta të dhunës të lidhur me kartelet e drogës. Të hënën e kaluar vren ajo. Një prej të njohurve u zhduk pa lënë gjurm. Makina e tij u gjetë braktisur në një nga rrugët e qytetit. Ata e kishin gatruar atë me dikë tjetër dhe e kishin kapur, thot ajo. Ai u zhduk për më shumë se 20 orë, por më pas më thanë se e kishin gjetur, pse ishte i friksuar, por ishte mirë. Maria pohon se ajo ka njohur njerëz të tjerë në raportet e personave të zhdukur që janë publikuar gjatë javës së kaluar. Ka shumë njerëz që janë zhdukur dhe nuk janë kthyer. Nuk e dim nëse do të kthehen, shton ajo. Dhuna ka shkatruar jetën e banorëve të Kuljakanit. Shumica e njerëzve kanë frikë të dalin jashtë, të shkojnë në punë, të çojnë fëmijët në shkollë apo të blejnë diçka në dyqan. Duket sikur jemi kthyer në pandemi. Nga ora 19:00 e tutje, rrugët janë bosh. Është një shtet rrethimi informal, thot Maria. Ka një psikozë kolektive, ankth, pagjumësi, stres, një ndjenjë fort frike. Ne nuk ishim të përgatitur për këtë. Shumë familje i drejtohen telefonave për të raportuar se ku janë dhe çfarë do të bëjnë, si edhe për të ndarë informacione rreth asaj që ka ndodhur në orët e fundit. Në mediat sociale, kritikat ndaj qeverisë, imazhet e krimeve dhe raportet për përleshje dhe bllokada të reja, disa të vërteta e disa të tjera të rreme po shtohen. Në fillim të javës, informacioni zyrtar ishte i pakët, ose minimizonte shkallën e pasigurisë. Dhe e gjithë kjo u shfrytzua nga kartelet, të cilat shfrytzojnë në maksimum frikën që ngjallin në popullat. Autoritetet janë në këmp, ata që vendosin tonin janë grupet kriminale, thot David Sacuedo, një analist sigurie në një intervist për El País. Presidenti Andres Manuel López Obrador ka pranuar se dhuna shpërtheu për shkak se ka përleshje mes dy grupeve, por ai gjithashtu akuzoi mediat për eksagjerimin e situatës për hir të sensacionit. Thuajini popullit të Kuljakanit, të Sinaloas, se ne kemi pranit mjaftueshme të forcave të sigurisë për të garantuar paqen dhe qetësinë, tha presidenti. Kuljakani në fakt nuk është i pamësuar me dhunën. Gjithçka është ndotur nga trafiku i drogës në Sinaloa, thot Ana Luz Ruelas, pedagoge në Universitetin e Sinaloas, në një bisedë me El País. Pavarësisht normalizimit dhe shtrirjes së përhershme të krimit të organizuar,
Disa episode dhune kanë mbetur të gdhëndura në kujtesën kolektive. Karteli Sinaloa hapi zjarr dhe dogji vendin në fillim të vitit 2023 pas arrestimit të Ovidio Guzman, djalit të El Chapos. El Raton apo Miu, siç njihet 34 vjeçari, ishte arrestuar edhe më herët në vitin 2019. Por një përgjigje e dhunshme nga karteli, që përfshiu trazira në burgje, bllokime të autostradave kryesore dhe vrasje, bëri që autoritetet ta lironin atë në mënyrë që të shmangnin dëmet e mëtejshme. Lufta e fundit nisi pas arrestimit të papritur të El Majos dhe Joaquin Guzman Lopez, vllai i madh i Ovidios, i njohur ndryshe si El Güero, me 25 korrik në SBA. Zambada e akuzoi El Güeron, djalin e El Chapos, se e tradhtoi, se i kishte ngritur një kurth dhe e kishte dorëzuar atë në duart e autoriteteve amerikane, pasi e kishte thirrur në një takim me guvernatorin Ruben Rocha dhe udhëheqësin politik Hector Cuen. Cuen u vra po atë ditë, ndërsa guvernatori ka mohuar të ketë qenë i përfshirë. Pas kësaj frika u rrit në lidhje me hakmarrjen e El Majos, të gjithë ishin me frymën pezull se kur do të niste lufta. Ka qenë keq edhe më parë, por nuk ka zgjatur kurrë kaq shumë, shpjegon Carla, një banore e komunës së Kostarikës në jug të Kuljakanit. Mëngjesin e të hënës më 9 shtator, një përplasje në rrugën kryesore të hyrjes për në këtë komunitet rezultoi me 2 civil të plagosur dhe 15 automjete të bëra shosh nga plumbat. Mbrëmjen e të martës, trupi i një personi në dekompozim e sipër u gjet në anë të një rruge. Të mërkurën pati një tjetër përleshje mes forcave të sigurisë dhe civilëve të armatosur, që është përshkrimi që përdorin autoritetet për t'u referuar karteleve. Të njëjtën, pezullimi i aktiviteteve shkollore në 4 komuna, në Kuljakan, Elota, Kozala dhe San Ignacio, u dekretua dhe për pjesën tjetër të javës. Versioni autoriteteve shtetërore flet për qetësi dhe minimizon ngjarjet e dhunshme. Ata nuk e kuptojnë se pas kapjes së El Majos, gjithçka në Sinaloa ndryshoi. Njerëzit kanë filluar të presin luftë që atëherë, thot Adrian Lopez, drejtori gazetës Noroeste. Katër orë më parë dola për të blerë tortilla në një dyqan që është jo shumë larg nga shtëpia ime. Kur kalova kthesën e parë pas 3 makina patrullimi, nuk e dija nëse ishin kriminal apo i përkisnin policisë. Unë ngriva. Nuk dija çfarë të bëja apo ku të shkoja, thot Carla. Plumbat shpërthyen dhe me breshëri pasoi një kaos i vërtet. Kam dëgjuar të shtonar më shetë më parë, por jo si tani. Ajo që po përjetojmë është si një film i frikshëm, horror. Shton ajo. Carla i kupton në fakt të dyja anët e ndërprerjes së aktiviteteve shkollore. Ajo është mësuese dhe nën. Ashtu si Jasmina, ajo ka vendosur që vajza e saj të qëndrojë në shtëpi. Drejtoria lokale e arsimit ka qenë objektiv i kritikave nga mësuesit dhe prindrit, duke urdhëruar fillimisht pezullimin e mësimit në një nga sektorët e qytetit, më pas duke e njoftuar një anullim më të gjerë. Pasi fillimisht bëri presion për kthim në klasa, departamenti më në fund u dorëzua dhe shtyu fillimin e mësimit edhe me një javë tjetër. Universiteti i Sinaloas, që ka 70.000 studentë nga i gjithë shteti, ka zgjedhur mësimin online. Megjithatë, problemet janë të shumta. Shumë student vinë nga zonat rurale dhe nuk kanë akses në internet. Shumë të tjerë nuk kanë para për të paguar internetin, pasi familjarët nuk kanë mundur të shkojnë në punë, shpjegon Carla. Ne nuk mund të kërkojmë që ata të shkojnë dhe të kërkojnë një internet kafe për të dërguar detyrat e tyre. Nuk mund t'i ekspozojmë ata ndaj ndonjë rreziku, thot ajo. Guvernatori Rocha u kërkoi shitësve që të hapnin bizneset e tyre, pasi dega lokale e dhomës kombëtare të tregtisë paralajmëroi se nuk kishte kushte minimale sigurie për të shmangur paralizën e ekonomisë lokale. Unioni i shitësve me pakicë të Kuljakanit vlerëson se humbjet ekonomike për shkak të dhunës janë mbi 800 milion pesos, apo 40 milion dollar, ndërsa paralajmëron për mungesën e produkteve bazë. Sindikata lokale e qyramarësve vlerëson se 2000 punonjës kanë dhënë dorëheqjen për shkak të dhunës vetëm në qendër të qytetit. Oxxo, zinxhiri më i madh i dyqaneve në Meksikë dhe Amerikën Latine, njoftoi se do të merrte masa ekstreme për të garantuar sigurinë punonjësve të tij, dhe se shpresonte që kushtet e sigurisë në shtet do të riktheheshin për të rifilluar funksionimin normal të aktivitetit. Aeromexico, në anën tjetër, njoftoi një politikë fleksibël për të ndryshuar oraret dhe linjat e fluturimeve për dhe nga Kuljakani.
Copermax, shoqeta kryesore e punëdhënësve të vendit, denoncoi mungesën e veprimeve nga autoritetet dhe kërkoi garanci më të mëdha sigurie në mesin e dhunës. Guvernatori vendosi të anullonte një koncert në sheshin kryesor publik të qytetit për ditën e pavarësisë dhe Shtetet e Bashkuara lëshuan një alarm udhëtimi, duke paralajmëruar qytetarët që të mos vizitojnë shtetin. Ata që e bëjnë këtë këshillohen që të jenë të vetëdijshëm për atë që i rrethon, të ruajnë një nivel të lartë vigjilence dhe të mbajnë një profil të ulët. Pas ekstradimit të El Chapos në Shtetet e Bashkuara në 2017-ën dhe dënimit të tij të përjetshëm në 2019-ën, katër nga djemtë e tij morën frenat e biznesit. Los Chapitos ndoqi një strategji agresive zgjerimi dhe u largua nga stili i matur i fraksioneve të tjera, si ai i drejtuar nga El Mayo. Zambada bëri pak paraqitje publike vitet e fundit, megjithse përpara arrestimit të tij, ai imponoi me grusht të hekurt, një qeverisje të rrept kriminale në territoret e kontrolluara prej tij, duke shtrirë një rrjet të gjerë korrupsioni që e lejoi atë të shmangte burgun për 5 dekada. Trashëgimtarët e Guzman konsiderohen të jenë një grup shumë më impulsiv, i prirur për shfaqje publike të pushtetit e për të dukur po ashtu. Sipas autoriteteve amerikane, Maiza dhe Chapiza, siç njihen të dy grupet, kanë qenë në kurs përplasjeje për vite me radhë, por ata bashkëjetuan në të njëjtën ombrell duke kuptuar se ishin më të fortë së bashku. Për më shumë se 50 vjet, marrëdhënia ka qenë e patëmet, e respektueshme dhe harmonike, deri në pikën që ka kujdes e madje edhe martesa mes dy familjeve, thot José Luis Rodríguez Meza, avokati El Chapos. Arestimi El Mayos ndryshoi gjithçka. Mes tensioneve dhe pavarësisht thirrjeve të Zambadës nga burgu për qetësi, 10 pjesëtar të fraksionit të tij u vranë në javët përpara se armiqësitë të intensifikoheshin. Varrit e bosëve të tjerë u përdhosën dhe pati të shtëna mes civilve të armatosur dhe autoriteteve. Analistët e sigurisë megjithatë vlerësojnë se fuqia e zjarrit dhe prania e grupit të Zambadës kishte qenë në rënje që para arrestimit të tij, krahasuar me Los Chapitos, të armatosur më mirë dhe më të fuqishëm. Një nga hipotezat që shpjegon shpërthimin e vonuar të dhunës është se Ismael Zambada Sikairos, ose si qëhet ndryshe Maito Flaco, pasar si supozuar i babait të tij El Mayos, e shtyu hakmarjen për të patur kohë që të armatosej dhe për të vullosur aleanca strategjike. Një burim i lidhur me Maiza thotë se Maito Flaco krijoi një këshill lufte në fillim të shtatorit me dy partner të rinj, José Gil Caro Quintero, nipi i famkeqit Rafael Caro Quintero dhe Isidro Meza Flores, të dy këta janë armiq të vjetër të El Chapos. Sipas këtij versioni, njerëzit e Flores ran dakord që të dërgonin 200 vrasës, ndërsa Caro Quintero ofroi 150 të tjerë për të shkrumbuar Los Chapitos. Sot fokusi nuk është vetëm te Sinaloa. Shpërthimet e dhunës janë përhapur edhe në shtete të tjera. Popullatat lokale presin të shohin tani se si karteli Jalisco Nueva Generacion, rivali kryesor i kartelit Sinaloa, do të lëviz gurët e tij. Një mundësi tjetër është që Los Chapitos të hidhen në ofensivë dhe të kërkojnë të zhduken kundërshtarët e tyre, në mënyrë që të marrin nën kontroll të gjithë organizatën kriminale. Ka edhe gjykime në pritje. El Chapo u rrëzua pas dëshmisë në gjykatë të Jesus Rey Zambada dhe Vicente Vincentilo Zambada, që janë vëllai dhe djali i El Mayos, si edhe ish bashkëpunëtorëve të tjerë. Autoritetet e kanë pranuar se konflikti ekziston dhe do të vazhdojë, por nuk kanë dhënë shpjegime publike për të. Është një çështje për të zgjidhur mes karteleve. Ata duhet të sigurojnë që të mos prekin popullatën dhe të kujdesen gjithashtu për veten, deklaroi presidenti López Obrador javën e kaluar. Ai beson se ardhja e qindra përforcimeve nga forcat e armatosura do ta shuajë dhunën, por çështja në fakt i prek të gjithë. Edhe nëse nuk do t'ja di shumë për Maiza apo Chapiza, kjo është ajo për të cilën të gjithë flasin. Të gjithë pyesim se çfarë do të sjellë nesërmja dhe kur do të jemi në gjendje të kemi një jetë normale përsëri, ankohet Maria. Ditët janë bërë të gjata sa një jetë dhe netët shumë të shkurtra.
Papritur hap sytë dhe është përsëri dritë dhe nuk e dim se çfarë do të ndodhë. Jasmin shën ndërkohë në pasqyrën e pasme dhe në pasqyrat anësore të makinës, duke nxituar të shkojë në punë. Ajo dridhet sa herë që një makinë apo kamion dalon pranë saj. Fillon të dëgjosh të shtëna, dëgjon për njerëz të zhdukur, njerëz të vdekur, e papritmë as qeveria thotë se asgjë nuk po ndodh. Të gjithë e dinim se situata ishte e tensionuar dhe se në një moment do të shpërthente lufta. E ndërsa zjarri dhe plumbat kanë rrethuar Sinaloan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë njoftuar transferimin e El Mayos në gjykatën e qarkut lindor të New Yorkut. E njëjta gjykatë, ku El Chapo ish aleati i tij, u dënua 5 vite më parë.